Pas tërmetit të fuqishëm në Shqipëri, janë solidarizuar dhe mobilizuar qeveria e Maqedonisë, qyteti i Shkupit dhe komuna e Çajirit. Kryeministri i shtetit Zoran Zaev shprehu keqardhje dhe ngushëllime për viktimat që kanë pësuar nga tërmeti prej 6.4 ballësh. Ai tha se Maqedonia e Veriut po i del në ndihmë shtetit fqinj. Mes ndihmave logjistike, qeveria ka ndarë 6 milion denar. Janë drejtuar ekipet të trajnuara për gjetjen e personave të ngujuar. Qendra dhe Drejtoria për Mbrojtje dhe Shpëtim kanë personat kompetent dhe komunikimin me këto persona që i aktivizojnë në ngjarje të krizave. Sinjali para se ata kanë nevojë edhe për mekanizëm si ekskavator për t'i larguar rënojat që ndodhen aty. Edhe zëvendës kryeministri Bujar Osmani thotë se është në kontakt me ministrin e punëve të jashtme të Shqipërisë dhe se shteti tan fqinj i nevojitet ndihmë. Që në mëngjes jemi në koordinim me kryeministrin dhe me të gjitha institucionet që janë kompetente për si lloj rrethanash. Kam biseduar disa herë me ministrin e punëve të jashtme të Shqipërisë dhe ambasadorin Fatos Reka. Është e ditur se shteti ynë fqinj ka nevojë për ndihmë, sidomos qyteti ku mendohet se ka njerëz në rrënoja të ndërtesave nga tërmeti katastrofal. Komuna e Çajirit nga buxheti i saj si ndihmë financiare ka ndarë 720.000 denar apo rreth 12.000 euro për Republikën e Shqipërisë. Ne e kemi me shefin e financa dhe me gjithë dhe të kolegiumi kemi mbajnë mbledhje me njerën mëngjes dhe kemi pa se sa e kemi do me thanë atë pozicion mjetët që mund të shfrydzojmë edhe nga aty kemi vendosë do me thanë që 720.000 denar apo vlera dikun 12.000 euro dhe thotë që të kalojnë këshill edhe të ndanë dhe thotë qytetarve të Durrësit apo dhe thotë Republikës së Shqipërisë si qeveri dhe thotë si ndihmë financiare. Qyteti i Shkupit ka dërguar ekip të pajisur me dron dhe kamera termike për gjetjen e viktimave të mundshme në për rënoja dhe një fluturake pa pilotë që bën lokalizim 3D të terrenit. Gradët Skopi ishtë për ti dve ekipi, edhe të ekipa e... Qyteti i Shkupit ka dërguar një ekip prej 4 zgjarfikësve. Ekipi i dytë përbëhen nga dy persona që do të incizojnë në vendngjarje me dron dhe kamera termike, ku me ndihmën e atyre videove do të zbulohen të mbijetuar të mundshëm në rënoja dhe fluturake pa pilot. Kryqi i Kuq i Republikës së Maqedonisë së Veriut mori vendimin që nga rezervat e veta të ndajë ndihmë financiare prej 20.000 eurosh, të cilat do të jenë të destinuara për viktimat e tërmetit, si dhe ndihma materiale humanitare. Kryqi i Kuq ka hapur edhe gjiro llogari ku mund të donohet ndihmë financiare për viktimat e tërmetit.